Ola, a ka një moment ku lajmet e re me mund të bëhen të rrezikshme për qytetarët, që të rrezikojnë vërtet jetën e tyre? Po, ka patjetër momente që lajmet e reme mund të rrezikojnë jetën e qytetarëve. Më shumë se sa jetën, në Shqipëri ne kemi raste kur lajmet e reme të dhëna me apo pa qëllim mund të kenë përhapur panik, të cilët mund të kenë ndikuar në qetësin e jetës e qytetarëve apo edhe në dëme ekonomike të tyre. Për shembull, shohim që nëse blek të gjë, ty do të lehtësohet jeta, që janë lajme të cilat kanë si qëllim marketimin e mallrave dhe dëmin financiar të qytetarëve, kur në fakt sjellin një mall tërësisht të kundër nga ajo që porosit. Këta përdorin edhe disa metoda të tilla përmes reklamave të fshehta që bëjnë në përfaqe serioze ose edhe komenteve që kanë review, si të themi, qëndrimin apo eksperiencën përvojën që ka pasur me përshtypje mbi produktin, me atë që ka bler, po me produktin që ka bler, që janë komente të porositura, që janë skuadrat të cilat bëjnë këto komente në mbështetje të fushatës së marketingut.